Mi shte mi e mirë dita dhe mirë se erdhe në transmitimin ton të drejt për drejt, si qdo me zdi, do jemi në shëqëri në emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme do të vazhdoj me një nga temat më të diskutuar atë javës së kaluar. Ka që një skandal që ka zbuluar emisioni me zemër të hapur, ku një vajz 22 vjeqare në në trefmive të regoj se si në moshën 12 vjeqare ajo është fejuar dhe më pas në moshën 14 vjeqare ajo është bërë nën. Për se dalim se kush është historia i si borë, sot me si borën, dhe kush është personal personajë i emisionit të sotëm që vjen të kërkoj Siborën së bashku me fëmijët dhe qëfar ka ndodhur me jetën e Siborës borës, a ka thënë si gjithë të vërtetat e jetës e saj, vetëm pas pak me mua në studio është dikush që do t'i përgjigjet Siborës, e cila prej disa ditës në fakt është telefonuar nga stafi emisionit me zemër të hapur dhe numëri në si nuk funksionon. Ndërkoj që pran ambienteve të këti televizione kam britur në najsaj edhe gjushja dhe ato të shqetsuara se kush është si borën. Me gjitha të, uh, ne do të ambyllim historinë e si borës për të rikëthyër uh, disa momenteve më pas, por fillimisht le të prekim skandalin tjetër që nisi që fundjavën e uh, kaluar nga gjitha mediat, uh, të shtunë dhe të djelë të gjitha mediat raportuan abuzimin seksual nda një 15 vjeqare. Në fakt, i vetëmi kë emision dhe ekrani i këti televizioni bëri të mundur të pakten nga dy ditë maraton zhvillimit emisionit me zemër të hapur, ku ishim protagonist vetë familjarët e 15 vjeqares, pra kamerat e kësaj studio nuk shkuan kur aty ku banon të 15 vjeqarja, nuk zbuluam kur as një detaj të 15 vjeqares, as portretin e babaj dhe as portretin e vlaj të saj, edhe pse men pa të drejt kjo media usul të pak arritëm një qëllim. Emisionin e dytë, emisionin e pardieshëm, ju e mbani mund të ndëruar mi sepse nuk kemi qënë përshkak të zhvillimeve politike ditën e djeshme në transmitim të drejt për drejt, u arrit diçka. Vajza të pakten aktualisht është hequr nga ambjenti familjar. Drejtori i shkollës ku ka studuar Vajza është karkuar. I vetëm kjo emision edhe pse u përbalt, të pakten arriti një qëlim shumë të vogër, por ndërko ju siguroj që kanë mbritur shumë të dhënat të tjera në lidhje me skandalin e 15 vjeqares. Jam përfshirë shumë zënësët asaj shkollët, të cilat kanë guzim dhe kur ajo të vinë në ditët në vijim, në transmitime tona të drejt për drejta, për të zbuluar skandalin seksual që të gjithë jo vetëm kanë heshtur, por janë edhe vetë të përfshirë. Duke filluar nga drejtori i shkollës, duke filluar e, nga persona të veshur me pushtet, nga uniforma blu, të cilat kanë qënë shumë pranë, rojës e shkollës, në faktë e, zgjerojt edhe gama e djemve, të cilat kanë abuzuar jo vetë me 15 djeqarin, por edhe me shokjet e saj. Një nga denoncimet që më ka bërë më të e për për është denoncimi një vajze 26 djeqare, aktualisht sot. Ajo është jashtë teritorit të Shqipëris, unë do të atem vendjodhjen e kësaj dhe 26 vjeqare, e cila dhe ajo ko më parë është abuzuar pikërisht nga ky roje e shkollës. Sot, kujtoj që është 26 vjeqe dhe nuk ka gudzuar kur të flasi. Atoj që nuk e bëjnë autoritetet shtetërore e bënë vetëm një media, Unë do të vazhdoj uh, pikërisht historin dhe thelimin e këti skandali në ditët në vijim, me shpresën e madhe që këto vajza nuk do të rriqen nga presioni madhë mediatik dhe shoqëror. Do të flasim, do të ngrem zërin, do të mbajm anonimatin, si që e kemi mbajtur edhe me rastin e 15 vjeqares, por edhe rasti i Siborës javën e kaluar, si për koqidencë e kemi folu në këtë studio dhe dy ditë më pas plasit dhe skandali i 15 vjeqares. Në fakt, me si borën do të merim ditën e sotme, përse si borëa kam bëllu numri në, në sajtë të telefonit, përse nuk ka lajmëruar familjarët e saj, është taksative dhe në qovë se si është streguar diku, është marë në mbrojtja dhe unë besoj dhe shpresoj këtë gjësë bashku me tre fëmijët, të pak Sibora duhet i jetë transparente me familjarët e saj, me nënën që ka rritur dhe me gjyshen. Ajo është rritur jetime, sepse vite më parë kam rritur në këtë studi dhe kërkonte babaj. Në, në sajtë të këti emisioni, ajo vajza rritit a qente babajnë, bas disa vite i kërkoj përkurën për, për t'ju bashkuar në nësësaj në shtetin italian, një përkurë që nuk arriti kur në duart e Siborës. Nga Sibora Vaj, si kërkon të babajnë, a e mbriti në këtë studio dhe foli pikërish për jetën shumë të vështirë, që ajo figurat të rore, ajo mbështetësja, ajo kupol për cilën ka nevoj gjithdo vajzë, dhe shuria e pare gjithdo vajzë është babaj, i kishtë munguar si borës dhe familja kishtë harritur të afejon në moshën 12 vjeqare, ju bëm në në moshën 14 vjeqare dhe mbriti këtu sepse deklaronte të që ishte dhunuar nga bashorti i saj se ende vazhdojnë të më martuar. Kush është historie si borës? Qëfar ka ndodhë në këtë studio? Ndish një materialin e përgatitur nga gëzetarja Nila Hakmataj dhe rikëtemi drejt për së drejti në këtë studio. Në studion e emisionit me zemër të hapur për dy puntata me radhë u trajtua historia e 22 vjeqares në nësë tre fëmive. Pas puntatës të parë, Sibora Bora Rëfeu dhe denoncoj dhunën e ushtruar nda i saj nga bashkëshorti, si dhe pohoj në studio se martesa e saj është bërë vetëm kur ajo ishte 12 vjeq. Pas këti denoncimi, live reagojë në mënyrë të menjëhershme e komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi, i cili i bërë i thire organeve ligjore për marjet të menjëhershme të masës për mbrojtje të 22 vjeqare kujdes. Gjatë dy puntatave pati reagim në përmje telefonit edhe nga vjera edhe nga bashkëshorë 22 vjeqares, të cilët më hua në mënyrë kategorike, dhunën dhe gjithë shka tjetër të thënë nga Sibora. Sot në studion e emisionit ka kërkuar tjeti pranishëm bashkëshorëti, i cili pohon se do të rëfej të vërtetën bi gjithë këtë nxarje, qëfar do të rëfej sota i dhe këtë do të bëj fajtor, qëfar mesajit do të ja bashkëshortes, këto dhe shumë të tjera juftoj të ndishtë emisionin. Mishtë e mi ashtu si që ndoqët edhe nga kronika e koleges Ani Lakhmataj me mua në studio është bashkëshorti i si Siborës, Altini, përshëndetje mirës e herda. Përshëndetje. Në fakt, ke qëndruar shumë pranë në këti televizioni në gjithë këto ditë, Në fakt, ne kemi që në uh, emision maraton për atë që farë ndodhi me një vajz 15 vjeqare, por mësa duket uh, kemi zbuluar edhe detajet të tjera të këti mega skandali që mësa duket ka ndodhur në periferit të tiranës, por ndodhe dhe në mes të tiranës ndodhe dhe në qytetet të tjera. Ju vini nga qyteti Beratit edhe përse për një viti keni jetuar në Tiranë. Që ka ndodhur me Siborën, por Siborën jemi në fakt edhe ne të shjecuar, sepse Sibora nuk mund të shkoj, të rehabilitohet në një qënd paktën të mos di vendodhin familia, media, ne kërkonim sot Siborën. Për të përbalur, kemi ka ditë që kërkojmë të japim dima, sepse kanë mëritur edhe ndima për Siborën, dhe si nuk e ka të hapër numërin e sajtë të telefonit. Mama e Siborës, borës ditër në djeshme ka qënë prezent në ambjentet e këti televizionit dhe kërkon të si borën, ku shdo praj që e kam bështetur Siborën, dhe unë jam e sigur që ajo mund të jetë në një qëndër rehabilitimi, të pak